Fatmir Xhafa njoftoi mblidhjen e komisionit për reformën në drejtësi të premten. Sipas tij, koha nuk pret dhe reforma në drejtësi duhet të mbyllet. Reforma është në hapat e saj të fundit dhe kërkon padyshim një përgjigje në përputhje me interesat e vendit dhe në interesat e qytetarëve shqiptar. Kjo është arsyeja që nuk ka nevojë për shumë negociata, por ka nevojë për më shumë vendimarrje dhe unë duhet ju them që ditën e premte në orën 10 do thirret komisioni i posaçëm për reformën drejtësi për të vazhduar punën atje ku e ka lënë. Nëse komisioni do të vijojë punën pa opozitën, duhet pritur e premtja. Demokratët e kushtëzojnë praninë e tyre në tryezën e reformës në drejtësi me mandatet e dy deputetëve socialist Valentina Leskaj dhe Rakip Suli. Do të flasim ditën e premte. Do unë nuk mund të flas me nëse, unë shpresoj fort që opozita do duhet të jetë aty. Sepse nuk ka më kuptim që të vazhdojmë më shumë pa u mbledhur komisioni. Qëndrimi i opozitës ndaj dialogut politik duket se do të varet nga zhvillimet në seancën plenare, ku do të vendoset për mandatin e dy deputetëve. Shumica në Këshillin e Mandateve vendosi t'i propozojë parlamentit dërgimin në kushtetuese të kërkesave të deputetëve socialist, vendim i cili hasi në kundërshtinë demokratëve. Gjykatën kushtetuese nuk mund të shkojë kërkesa e zonjës Leska dhe zotit Suli. Gjykatën kushtetuese duhet të shkojë vendimi i parlamentit së bashku me kërkesën e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kërkojnë marrimin e mandatit, pra të mos përpiqen të gjejnë makinacione për t'i fshehur deputetët nga shqyrtimi në Gjykatë Kushtetuese. Mandatet e dy deputetëve kanë lënë pezull reformën në drejtësi, por për shumicën kjo reformë do të bëhet, qoftë edhe me referendum.